Ju flet Kosova e mirë, ku jeni youtubera, a jeni mirë, që shpëgaloni, qërëni që shtirot Kosova, unë jëmë këtu me Beard Gamer, duhet me fitu, bërni të falja këtyme, Beard Gamer se ka ere nuk të kanë po. Aha, përshëndet, kje bro. A, që ashtu bro, dherat, ushtor, që këtu jena në bë, tu e mbojt bë bunkerin, jena tu e qelë, që tu jena ofër bazës tynve, Beard veç më sun gut, se tash këta me mije na vinë këto, na unë jëmë të pritë që tu edhe pak nëse na qeret kjoj centrikit, po du me që marrë që të centrikitin edhe me hi ka daldare në luft, se dikush që, që të e prita une, tash të rish dikush mund me ma qelë deren edhe të heci, ose e qelë i vetë deren. Ku jënë të gjujqë? Ho! Një e hongra as vetë se ka ditë qysh. Palum. Nuk di ka janë. Hajde edhe një që të shpejt e shpejt jena të i marë. Se kena që të centrikitin, qërej. A, përkame. Fruje bombe. Unë kom qef që shtu që. Mu më shef. Ka pak që tu. A, ku e kapi veç 15%. Ti presim që tu që. A, ke të më kapë headshot, ta shë gjunë bombe, naj? E di une që ka të me boti i para se me arti që tona. Ta shë unë të presë. U! Mytën e! Gazi myti! Fucked up! Gazi myti, bacë! Rruj që ty, apo nin? Po bre se kur e kom këtë sen që kitin nuk ka gaz maskë. Birë, pe provoj njëre që tonë medik, e mu ka qelë që ta shë gjys sniper kjo është. Si gjithë snipe është, po provojmë qëfar është, që taq e testojmë tonë bashkë, me juve, këtu jënë të në orë të dëj këta. Qëre. Opa, po kemi në mora dhe këtën. Po. Hadë ta qëj që to, e kë e qunë. A sentry kit e murën? Mere. Uf, e formatë. Qa ashtu? E mora këtë sen që këtë. Ta është dërna me shku ka daldale më luftu me ta. Dhe që isha lasojnë farë kithë. Se pak pare inëm na trovit i gasi. Se do të thotë edhe këtu mundet me na trovit gasi. Këtu e kena qitë veç masken në kry. Ju fletë Kosova e lirë, jena të fitu. Tu është liru kufirin e Kosovës. A, dikush, ku qaj që bëgjun? Qaj me sen që kjetë? Ik pitina! Ik pitina se pak pare e pata une që asin sen që kjeti. Duhet mi dalë pim basit. A, ndoket e myta. Po, e myta. Po, lamba shërven, ka myta. Bra, me. Po, shkojmë që ty të bëjtash. Po, japi një urdhë që ty. Që ku jonë këto në në përkodra. Shumë. 17 heka. Ta shkur ti shkoj që tu. Ose kjo mundet me mdojnë me thik me hek me njeve. Që. Mere pak bombe një. Qa ashtu, më falë një, a? Më falë edhe ti, a? Skuza! Ju fletë Kosova e lirë! Duhet me shtiru, Beard! Ja me shtiru, ja mos me shtiru! Bëjnë, tash ata na vinë të nelte! A i qka o mirë, nëse të vrojnë e jere bonu medik, edhe merë që si për me mjep energijatin, kur më vrojnë edhe... Qyre një! Që kush e gjujti këtë flaka, e gjujti ti? Në shumë të vefën të avon me dikon. Qërë ka jonë? Përmak, me të dikon. Përmak, me të dikon. Bra. Që.
Kurma, o, ka dojnë në vro! Ku, mbyti ej! Mbyti nuk e kapke! Hecim edhe njere! Që tash update-i fundit ja kanë dopsu këtina, ha! Del! Del trim bol për bol! Që ose je trim! Tuta, u mush me tuta! Që une po ta gjuj tash bomben ty! E heka! Al ti! O, ka tu! Ku jën tash? Jëm qëtu të shku ka dole të oja, po ata hypin kodrave të nelte ka bëja din, edhe rastisht më spesho. Ko, ku jën qëtë qëre ku të gjuj qëtë? O, pim basit! Qëra ti nak, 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 nak. Unë shefa une qëtu. Që tash kur në kërset fara. A luftove me to? Po po që tu. A, mësë ka taj. Me snajpë është dhe? Qëre? Po qëre. A, mytë. 68 ja ku me jek. Kuuu! E mytë. A. Pushkati mu konkret. Edhe që to, shumë e mirë kjo arma, me të knoq. Që bëjnë e kanë morë, pe jepi një urdhër shpejt e bëjnë, që pushkojnë. Ka eja, jem bas me eja, shkudi ka tjetër. Jep, shtë të kumë, a, nalë tjetër. Nalë tjë mune. O, kam kruë të qafa. Kënë gjithë që të flokë që të ma. Ku? Ku shtetë që kena, kam jasës. Po ti që të në përrova, në përrova e që të flokën. Po po. Spesha dhe lokër ko njëre. Mranda e në hitë e bëjnë, 100%. U s'pogudzoj shumë ofër me konë se jo me kësi për lërga, din? A, e që aty e kanë vro një unin, mës i poshtë. Mirja ki bo. Për t'ja fusim edhe një. Qështu që e rastisht mos pe. Munden me bori spawn alo ata këtona. Se që në tjena të bëj. Na bëmi për një këtë e. Për t'më shefim që të gurt. Opa, mbas e. Mbas, mbas, mbas. Kuku! Edhe kjo s'po do me lëshu medik që tash kun vjen far bombe në pren. Jem të një karoplama. A jena që të të bëj na ata? Na. Ik lëshoma që të cendë që kjetë se stalëshojnë. Që ku i, bravo, he, kalti. O, bombe, mask, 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 mask! Ho, ho, me durafë, fuck! Kësht! Munde në... Au, ka i dam... Kse i kena, i kena... Dyrt i kena bloku qëtu, tash munde në me orë pinaltit veç. Atë ma kishë jep edhe njerë që atë sen që kiti një shkonë mirë. Së ka do me jepë, mëse ka morë dikush. To ndekë, unë qëtu mërë vla. Që që njerë i në zidë, i ngullën. Po mos gjuni mërë vla. Jatë se këtu s'ke... Prejtë hi qëtu njerë. Mos, rasisht mos ka dikush. Farë ngullitje dikujna mja bo. Ku se kopje? Që që? Repertirat ma shumë. Bravo. O, hindë dikush të na e. Vetë më kanë lonë qësu poshtë.
А йо. Sunt vetă energică? Că bun de uft și tu poști. Oh. Miră. Panțirică, că e panțer. Miră, miră. Și ce pe juni bomben. Dar și unde pot juni bomben? Ceaș! Ce? Șcăi, Rigoș. Ce tu ești? Ce tu ești? A, beta. Ce kjo është fundi jem. We have lost objective Charlie. An enemy airship is en route. Mere more? Mere more? Qa është? Që ku të koka tenka e? Kërset! Shmonë së vlasë e kopi? Тут нам освен дикуш. Че че шкой пошт? Ендоля. Ендоля тенке. Че тут, че тут дикал шню? Ку, ке тум хе кей. Котр реком не жинм. Шеф он ров шпей. Штраю. Ку-ку, мой меб, что? Мушу, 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 мушу. Ку-ку. Сенчикити. Ау, чё вам ишку про сенчикит мытыны? Чукум чат ляргей. Чё рейнёй? Чё тук это унжит? Që më kanë palu e... Fuck! Fuck tenka! Ik pi tenki! Po më randë ajo në tonë më në burë? Unë zdi pëse për hupim batën? Po më rëtë se këllu në jonë? Qa ashtu? Kësit! Ashtu! Ka e? Po, një që të dojë, se erë të këpëlini. A erë da? Pjallë shojmë një që të rastisht më s'po. Që tu që Ana kanë rëthu batskeq, a? Në vëtë këpëlinin. Në kanë rëthu që tu keq. Ami, arë, pa. S'po këtë zëjmë e dojë. Për dalë dhe që të përrizikoj jetën teme. Me vlevë. Se kjo për Kosovë. Ëta. Që një atu imë randa e? Mu ka dohë se me bu me folë kanë më më gjeta. Treti myta, ku ku sa janë aty e. Mu ka dohë se veç me folë kanë më më gjeta se e kompani sniperis aty. Peto ka gjundi dikush. Sa ka tunë të me duha. Kushu ka gjundi mërë vla që shtu? A unë i me, këta e kanë marë cepelinin. Ate? Ku kretu në qëfar njeri jo me. Krejt këmë haru. Pit push në energji. Mo! Mo me gazbë! Bro! Bravo ta unë kësha zemrën tem. A ka pluma qëtu. Po qëka jënë, qëka në mjëllë, qëtu të bëj veç brend. Oj veç tash. Që një qëtona? Kë vuaj tërë. Një qëtona është.
Чуть-чуть кур, куш, рыбим парашют. Ту евро, ету и. Мама, мота! Цепелини! Е, у бона респаун те е. Ку? Е на тој губ, ем. Шпет е на тој губ, шум. Ня е ека. Дику шо ка джун. Ну гди ка ошт. Ука ја ја. Файрок там бе. Ахкал им јарок там пер муа о е. Вчера е нелт, не цепелин. Ча, што че? Попојам тој джуј цепелинин, хеци чай. Цепелинин ко ме хеци са. А, ткиш ме хеци, вече да пак пропора чай цепелин, але... А де мите? Вече да пак е ко, дредноути. По кам джун ти кушм докат ме снайп кам ме мхек. Ку, чка обумърло? Ей, опа, подой на опет енч ту. Папа. Шпинден там лонгша. Мотак! Юфлет! Cool. Oh, pomenuj prvi meč, čemu nije ti želim. Ukri, ju fljet Kosova e lirë. U shlirum, u fitu më mërmendja si u ka pëlqy që kjo video lufta edhe fitoria, shlirimi Kosovës, teritorin në kufirin e Malit, Zile dhe Sërbis. Shihim video nashme. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me napo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqy që kjo video, prekeni like edhe bëni një share. Shihim.